Mirëmëngjes, përshëndetje. Të përshëndes dhe unë. Po? Desha të pyes, digje policia ka ndryshuar gjë destinacion, duhet të umbilikojnë medjave të lira, kështu? Ky është misioni i policisë apo për të na mbrojtur nga krimi që është ulur krim kryq? Edhe po vret ditën, natën nuk pyet. Krimi na duhet. Na duhet. Në fakt, Klodi, më lejo të elaboroj shumë shkurt edhe diçka të vogël në lidhje me sjelljen e djeshme të shtetit ndaj medias. Por fakt është e vërtetë që Ora News është pjesë e Yldon Media Group, por në momentin që ajo ka dëgjuesit, shikuesit e vet, edhe unë ndihem i privilegjuar që jam njëri prej tyre. Faleminderit shumë. Të lutem, ndihem i privilegjuar në momentin që kjo media, domethënë, ka dëgjuesit, shikuesit e vet, nuk i përket më thjesht vetëm Yldon Media Group. Kjo është media gjithë shqiptarëve. Patjetër. Apo jo? Patjetër. Kështu që të sillesh ndaj një pjese shqiptarësh që e ndjekin edhe tek e fundit qajnë hallet e tyre në media, është për mua është papërgjegjshmëri. Këtë epitet mund t'i vë për të mos thënë një gjë që nuk është etike pastaj. Për të mos e kaluar ca. Kjo është papërgjegjshmëri dhe një sjellje shumë e gabuar. E qartë. Sjellje diktatoriale. Okej, Klod, të përshëndes. Faleminderit.